shokteni, që m'kaloje të mundime, juar shokteni. Qoj moj zemër, mos pusho, digju shpirtin, dite nat po të rritëm vaj, s'ka njeri o halin të më kjaj. Qaj zemër moj, amon, digju zemër moj. Ta kem i dedikohet vërtet juve gjithve që keni qenë për cjellës, mbështetës, për krahës, gjithmonë me ne, pa kushte, pa asgjë. Edhe juve të gjithve tjerve, ju falenderoj shumë për bashkëpunimin, edhe çandi do falenderoj edhe kryesin e përbashkët, fillim kur është formuar shoqata, bashkimi, kemi qenë kryesi, kemi bashkëpunuar dhe me kryetarin e parë, pas e me kryetarin e dytë, pas e edhe me kryetarin e tretë, do të që tri herë që janë ndruar kryesi, dhe me se cilën kryesi kemi pas një bashkëpunim të ngushtë, kështu që çdo festë kemi bërë për bashkët dhe çdo vit kemi parë që është shtuar numri i nxënësve. Ajo do të thotë, unë kam punuar, po më shumë puna është tek prindërit, kam punuar bashkë me mësuesën, kështu që klasët i kemi të mbushura në shkollën Shqipë, njëkohësisht edhe falënderit shumë edhe shoqata bashkimi ka qenë ajo që i ka shtyr prindërit që nxënësit i dërkojnë në shkollën Shqipë. Shoqata kulturore shqiptare bashkimi është dera ose shtëpia e gjithëve, na bashkon neve shqiptarëve nga të gjitha trojet, nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Lukina e kështu me radhë, kështu që shpresoj që jeni ndjesi në shtëpinë tuaj këto dy vite e gjysëm me këtë kryesi, edhe do të vazhdoni të jeni të mirë se ardhur edhe në mandantin e ardhshëm, cili do që do të zgjidhet edhe do të jetë pjesë e kryesisë dhe e organizimeve të aktiviteteve të radhës. Jam e nderuar që jam mes juve, domethënë tash që më edhe më shumë atë ndjenjen kombëtare, të jem shqiptare, edhe ajo është për momentin, desha t'ju falenderoj edhe për respektin, edhe për mikpritjen që na e keni bërë këtu, sepse është hera e parë që jam këtu në Zvicër, edhe ndjehem shumë krenare që jam mes juve. Falenderit shumë.